Humbi zgjedhjet në Rogozhin, Ragon për herë të parë Berisha, nuk pranon rezultatin. Ish kryeministri Sali Berisha ka reaguar për herë të parë pas humbjes në Rogozhin, ku Edison Memolla fitoi përballë kandidatit të koalicionit Bashkëfitojmë, Shkëlqim Hoxha. Ish kryeministri Sali Berisha nuk ka pranuar sërish humbjen edhe për Rogozhinën. Berisha akuzoi pushtetin për ndërhyrje dhe presionet forta për të fituar këtë bashki. U mbyll me Rogozhinën në mënyrën më kriminale sepse mandatin të cilin ja dhan qytetarët e Rogozhinës kandidatit të Bashkëfitojmë ja rëmbye në mënyrë kriminale dhe antiligjore institucionet e farsës elektorale. Ja rëmbyen pasi rezultati ishte mbyllur nga qendra e paligjshme në burgun e Rogozhinës e cila ishte përjashtuar nga gara elektorale. Shkelmua në mënyrë të padrejtë antiligjore votën e qytetarëve të Rogozhinës, po ju them këtu se u manifestuan të gjitha fenomenet më të shëmtuara antiligjore të farsës së majit 2014. Në rezultatin e mbrëmshëm qëndron një terror i papari ushtruar për një muaj rreth qytetarëve, biznesmenëve, zgjedhësve të Rogozhinës, terror i të gjitha formave. Në farsën elektorale u konstatuan manipulime të hapura, flet votime të përgatitura paraprakisht, votime në grup familjare, të gjitha provat e shëmtuara. Gjithë kjo farsë e drejtuar nga Velia, i cili në përfundim të saj pranoi se shqiptarët na duan. Pranoj se fituam, të mendosh se shtohen votat kur pas skandaleve të tmeshme si ajo klani të Raja, skandalet seksuale aratisjes së shekullit, pas shpërthimit të ri të gjirizeve të aferës të tmeshme korruptive, të mendosh se shtohen votat do të thotë jesh me koeficient intelektual afër zeros, thot Berisha.